Zoti Shara, ka patur shumë debate, ka patur debate, nuk më themi shumë, apo pak ka patur gjithë debate energjike, më themi më mirë, intensive në Kosovë në lidhje me këtë rezolutën e paraqitur nga Tirana zyrtare dhe formalisht nga kryeministri Rama, i cili thotë që e kam të bashkënduar me presidentin francez Macron dhe me kancelarin Scholz dhe kam thirrur ekspertizë amerikane dhe europiane në hartimin e kësaj rezolute. Kjo rezolutë ndihmon, nuk ndihmon, si e perceptoni ju? Ju po mendoni rezolutën sa i përket trashëgimit të asociacionit të komunës me shumicë serbe, po, apo jemi të qartë në këtë aspekt? Po, rezoluta e kryeministrit është konfidenciale, do nuk e ka lexuar asnjëri, por praktikisht... Sa i përket kësaj rezolute të propozuar nga ana e kryeministrit të Tiranës, mund të themi se kjo rezolutë është harmonizuar paraprakisht edhe këtë rezolutë ka patur edhe kryeministri Kurti dhe tavolinën e tina që nga 21 muaj të kaluara, pra kjo është rezolutë me të cilën kryeministri i Kosovës, por njëkohësisht edhe partnerët strategjik e kanë përcaktuar se duhet të jetë pjesa finale asaj se çka duhet të jetë asociacioni, si do duhet të jetë asociacioni, me qenë se deri më tani kryeministri Kurti nuk ka propozuar këtë zyrtarisht, por se ka pasur nga 21 maj, tani kryeministri i Shqipërisë ka bërë këtë hap të tillë të mund për ta shpëtuar në mirën e anë Kosovën nga sanksionet e caktuara që mund të vinë nga bashkia ndërkombëtare, në anën tjetër për të garantuar dhe për të mundësuar që përgjegjësinë e një propozimi të tillë, sepse ky traf statusi i asociacionit do të jetë finalja me të cilën do të ballafaqohen të dy polet në takimin e ardhshëm në Bruksel. Atëherë sipas kësaj që thoni ju zoti Drizan Shala, Albin Kurti ka dieni për linjat kryesore të kësaj rezolute që Rama e quan edhe sot konfidenciale dhe por ama e ndërtuar me ekspertizë amerikane dhe europiane. Pra, që nga dita në 21 maj 2023 të njëjtën rezolutë që ka propozuar sot në zyrat e kancelarisë botërore, pra Berlinit, Francën dhe më tutje, pra është e njëjta rezolutë që është në tavolinë e zotit Kurti që nga data 21 maj 2023. Ku e mbështesni ju këtë bindje? Nga informacionet mirë të informuar brand zyrës së kryeministrit të Republikës Kosovës. Okej, atë në qoftë se zoti Kurti ka patur dieni, pse eksponent të vetëvendosjes e konsiderojnë si ndërhyrje flagrante këtë gjë, si një gjë që po i prish punë Kosovës, po e duhet me kuptuar esencën e krimit lëvizjes vetëvendosje. Pra, lëvizja vetëvendosje tani më është ndarë në dy hemisfera, të ndarë njëra nga tjetër, pra, e ki vetëvendosjen me kodrat të qeverisë së Republikës Kosovës dhe ki vetëvendosjen si subjekt politik. Dhe deri më tani këto veprime të traktuara sa i përket të armës dhe asociacionit të komunës shqiptare dhe dialogut, kryeministri Kurti e ka mbajtur në mes tre persona, pra, ka qenë ministri Svesla, Besnik Pyslimi dhe Albin Kurti, pra tre eksponente që kanë bërë informacione të ndara nga subjekti politik. Mbi këtë bazë, prezantuesa ka reaguar si subjekt politik, jo si qeveri, pra më të themi si edhe Partia Demokratike e Kosovës ishte informuar se për këtë soj rezultate, edhe Lidha Demokratike e Kosovës ishte informuar, po edhe Aleanca për Mbrojtjen e Kosovës. Prandaj edhe reagimet nuk janë as fuqishme në kundërshtim kësaj rezultate e cila ka ardhur nga Edi Rama nga Tirana zyrtare me drejtim të faktorëve ndërkombëtarë. Pra domethënë është një egzagerim politik që po bën zoti Kurti. Ja, ky është kalkulimet politike. Është kalkulim politik. Demiaj, ju jeni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jeni një po themi shumë njohur në ekspertizën tuaj ushtarake, por jo vetëm, edhe politike. Si ju duket nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kjo ftohje gjeopolitike jo e Kosovës, e zotit Kurti, po që nuk është pak është kryeministri i Republikës Kosovës? Unë mendoj që zoti Kurti ishte incituar në vendimin që mori për dërgimin e këtyre katër personave, por nuk mund të themi që këto katër ky veprim pra i një anshëm mund të jetë poshtë të gjitha reformat dhe sukseset Inta, e qeverisë Kurti në raport edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për sa i përket çastës ndërhyrjes së kryeministrit Rama, midis Ramës dhe kryeministrit Kurti, kemi kohë që kemi parë i diskutuar ka kryer një situatë e konfliktuar. Që të thotë, unë besoj që të gjitha vendimet dhe ndërhyrjet që mund të marrë kryeministri Rama janë shumë pozitive në raport me qoftë se do të ishin të serioze dhe por kemi parë që më shumë është mbështetur Vučići se sa është mbështetur zoti Kurti. Kurse për sa i përket Britanisë, në çfarë mënyre është
vërtet. Po në çfarë mënyrë është mbështetur Vučići? Nuk është e vërtet. Çfarë mbështetje Vučićit? Nuk është këtu çështja te Vučići. Nëse sot është Vučići, nesër mund të kesh, ku e di un, një Brnabić, nesër mund të kesh totalisht dikë tjetër. Tu është çështja midis Kosovës dhe Serbisë. Tu është çështja që ajo marrëveshje përfundimtare duhet të arrihet për normalizim të plotë të marrëdhënieve, sepse Serbia me atë njeh de facto shtetin e Kosovës. Nuk është çështja këtu që amerikanët po mbështesin Serbinë. Është thënë qartë Bardezi dhe nga vete Escobar, e ka sqaruar. Ka sqaruar të gjitha rastet ku ata vazhdojnë edhe tani që po flasim. Të vazhdojnë të mbështesin dhe të mundohen të shpëtojnë Kosovën në këtë rast nga le temi budallëqet e veta, nga budallëqet e veta që janë shumë të rrezikshme në një situatë si kjo, në një momentum dhe politik dhe të sigurisë si ky. Ju lutem shkurt se shkurt, unë besoj që kemi parë që në këtë rast i gjithë faktori shqiptar në vend që ishte unik për ta mbështetur qeverinë e Kosovës dhe sigurisht edhe për ta qortuar në rastet kur vendimet janë të gabuara. Dhe në këtë rast kemi të bëjmë një aplikator, por nuk mund të themi që Pazovici edhe partit politike në Maqedoni, zbashku me Edi Ramën, ka qenë në mbështet. Nuk mund dhe nuk do duhej kur që Zoti Rama të bënte një propozim të caktuar pa një bashkëpunim të mirëfillt me qeverinë Kurti. Këtë se kemi parë. Nuk mund ta bënte se vetë amerikanët dhe vetë Bashkimi Evropian nuk po arrin të koordinohen me Zotin Kurti. Kjo është ankesa kryesore. Duke dëgjuar dhe atë që tha kontributin që dha për emisionin tonë Zoti Shala, kjo rezolutë që ka paraqitur sot formalisht Zoti Rama, një bocet i saj, nuk themi identike, se s'mund ta di askush, por sipas informacionit që ka Zoti Shala, është e ka patur në tryezë Kurti, por e ka refuzuar, nuk e di. Shala, ç'a mendon për mendimet e kolonelit Demirajit? Kolonel Demira e qështën dhe thelbën se përket qështës të bashkërëndimit me faktor të tjerë politik në rëmëlinë Kosovës dhe në tutje që nuk e kanë koordinuar, nuk e kanë të koordinuar se përket kauzës komptare dhe më qështës e shqiptare në përgjësi, dakord, trajtona plëcis në këtë aspekt, më se përket qështës të tjera, kam një takusit në mes këmisit Kurte dhe Edi Rama në takimin të mbajtët para disa muaj në Tiran, ku janë dakorduar që në moment të caktuar Zotri Rama ta merë primatin dhe ta avancoj qëfshën e marveshës vetëm në mes Kosovë dhe Serbisë, përse më sarëm një gjë, brenda 10-15 ditë do të kemi një takim të dy qeverive në mes Kosovë dhe Shqipnisë, dhe si pa gjitha të gjasave, kjo intensitet dhe kjo hyrje në këtë dialog të Zotrit Edi Rama, është si bypass për të mundësuar stabilizimit në një rëndë të pjesës verërë të Republikës Kosovës nga anë e kriministis Kurti, në anën tjetë për të vendosër ripozicionim në aspektin politik, që tani më të inkuadrohet dhe inkorporohet në Tirana zyrtare në momentet të caktuar ku të dyja polet kanë mungesë të komunikimit reciprok, sepse di si komunikimit mes Prishtinës dhe Tiranës dhe Beogradit tani më ka mbetur të stanguar dhe mbi këtë bazë ky komunikim përmes Tiranës do të mundësoj që të avancojmë në tutje plani franko-gjerman dhe aneks marrëveshja ore të zbatohet sa më parë që është e mundur. Në çonse pas një moment që hyri Zoti Spahiu, e kishim me Zoti Spahiu, në çonse kemi mundësi, e fusim do të thonë tek kuadrati ku është Zoti Besollari në moment, se ne këtu jemi, jemi të shtëpisë. Në çonse ka sepse vura re që kishte teza të kitha me Zotin Shala. Në qofë se kemi, në qofë se kemi nuk ka problem. Demiraj? Shpresojmë që Zoti Rama, okay, si kryeministri i Republikës Shqipërisë, të rrisi bashkëpunimin me qeverinë Kurti në mënyrë që edhe ai të lëvozi rolin e vetë që ka, edhe njoftjet e veta që ka me kancelarin Scholz, me presidentin Macron, por edhe një farë lidhje dhe bashkëpunimin me presidentin Vučić. Okay. Faktori shqiptar do të jetë sa më i unifikuar në mënyrë që të gjithë të gjejnë një zgjidhje sa më të durë për qeverinë e Kosovës dhe ta shpëtojmë qeverinë Kurti në mënyrë që të vazhdojë në rrugën e saj. Pra, po. Doja të bëja një shiko, jemi një situatë që situata, ose janë dy janë skenarët e zgjidhjes, me sa duket, me sa shojmë sot. Zgjidhja e problemit pa Kurtin dhe me Kurtin. Në fakt, në momenti kritik ka qenë një deklarat ose një intervist e ambasadorit Amerikan në Beograd të shtunë e kaluar më duket. Ajo ka qenë momenti kritik ku në fakt ishte e qartë që mungon dhe bashkëpunimi, por nga ajo ditë ka pasur
komunikim midis perëndimorëve dhe qeverisë Kurti, siç ishte vajtja e Skobarit apo Elen. Por problemi qëndron nga ajo ditë që u dha kjo deklaratë deri më sot. A ka komunikim midis shtetit shqiptar, midis Shqipërisë, faktorit shqiptar dhe kryeministrit Kurti? Pra, a do të gjendet zgjidhja nëpërmjet një ndryshimi të pozicionit Kurtit, apo do të lejohet Kurtit të vazhdoj deri në pozicionin maksimal më ekstrem? Okay. Dhe lejimi ose mos ndërhyrja, jo nëpërmjet Twittera, por nëpërmjet komunikimit, nëpërmjet takimeve, ndoshta do të kishte bërë që situata të relaksoj një më shumë, të gjendet një zgjidhje politike. Nuk ka relaksim situata midis Kurtit dhe amerikanëve. Tu nuk është problemi. Po pra, po. Por përveriun e Kosovës nuk po ka kaluar në plan mbytse. Aty janë trupat turke tani dhe kanë marrë forin në dorë. Nuk ka pse arsye pse mungesa e komunikimit midis Kurtit dhe amerikanëve të pasqyrohet midis Prishtinës dhe Tiranës. Kjo është problem. Pa, dhe asaj nuk e shpëtojmë dot, ajo do të ndodhë në çdo rast. Sepse në një situatë si kjo, të gjithë pozicionohen, përfshi edhe Shqipërinë, dhe je i detyruar të pozicionohesh, me kë jemi ne në këtë situatë? Ne do jemi me rrugën që po ndjek Albin Kurti, apo do të jemi me perëndimin? Zgjedhja është e qartë, Shqipëria gjithmonë do të jetë me perëndimin, aty fillon, aty mbaron.